Desha me tregu ju që që do të bëjmë ne, si ekip i Partisë Demokratike, si një ekip që do në me pru ndryshimin, edhe do në me pru atë që i mungan Dajçit, i mungan Shkodërs, i mungan Shqipnisë. Unë di që keni probleme, keni pas probleme me përmytjet e nuk janë kompensu. Unë di që keni pas probleme, thanën po ju bëjmë energji, po ju kompensojmë energji elektrike, nuk erdhën. Unë shoh që nuk është ajo rini që duhet për me kenë në Dajç. Edhe te kjo sallë nuk shoh atë rinin që do të kisha dash për me pas, sepse janë tonë në emigracion. Pra nuk ka pas mundësi, nuk ka pas mundësi ato për me maj me punu, me jetu edhe me shiju vendin e tyne. Di që Dajçi është një vend i begat, e ka beku Zoti. Por përmytjet e kanë ba që shpesh herë mas herët me pas edhe ato pjesën me shku poshtë komplet, me shku edhe në minus. Kam fol me shumë për jush, edhe kam marrë informacione që prodhohet për eksport, por të njëjtën kohë nuk shiten. Nuk shiten sepse shteti nuk ka lujt atë rolin rregullator. Pra ka mi prodhim, ka mi prodhim edhe nuk jeni të zotë për me shit. Edhe kjo është problem, pa problem jashtëzakonisht shumë i madh. Shtetit ka një rol rregullator, a ka lujt këtë shteti këtë rol rregullator? Ne në një vend të thonë që 80% e prodhimeve bujqësore vinë për jashtë. Ndërkohë kena një mrekulli, kena një tokë që e ka beku Zoti. Vetëm 20% prodhohen. A është e pranueshme kjo? Në mënyrë absolute. A duhet që qumështi me ardhë prej Serbijet, me ardhë prej Hungarijet? Edhe kjo është krejt e pa pranueshme. Është krim, është fiks krim i madh. Kisha qef me ken një fije më kështu në tokë, me kam në tokë. Dy gjëra du me fol për mjekësinë. Vetëm për rimbursimin, me që shumë për ju mani kanë fëmijët në Itali, në Pistoja, lista e rimbursimit që tanë këtu mund, pra veç marrin ilaçe, ka me kenë njëjtë si në Itali. Shumë për ju që thoni fëmijëve, edhe atyre që keni atje pa ne i bini ilaçet, ka me kenë njëjtë. Këtë do tha Sali Berisha. A kuptoni që do me thonë? A është diçka do me thonë që nuk është utopi, nuk ka ëndër. Por nuk keni nevojë të marrë më fëmijë. Edhe ju garantot mon që i blejnë shumë shtajt atje. Nështë nuk e dini se ju bini është apo lek, po i blejnë shumë shtajt atje. Po jo shtajt sa s'ja marr mendja. Njëjtën gjë kena me bë qysh se të marrim pushtetin.